Profesori dhe drejtori Institutit Oktapos, Arben Fetoshi, është me ne në studio për diskutuar dhe të flasim fillimisht për zhvillimet globale, sulmet ushtarake të SBA-s dhe Izraelit ndaj Iranit, por më pas dhe të flasim edhe për zhvillimet e brendshme politike dhe temën kryesore të ditëve të fundit, zgjedhjen e çështjes së presidentit. Atëherë, profesor, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjeta, Ndonik, faleminderit. Faleminderit shumë. Profesor, të flasim fillimisht për zhvillimet e fundit pas sulmeve ushtarake të SBA-s dhe Izraelit ndaj Iranit dhe kundërpërgjigjen që kemi parë të Iranit ndaj bazave ushtarake dhe Izraelit. Çka tregojnë të gjitha këto zhvillime, profesor? Kulmimi i dështimit përpjekjeve negociatore për të frenuar ambicjet e regjimit iranian për programin bërthamor që përbën kërcënim serios të drejt për drejt për Izraelin dhe në përgjithësi interesat amerikane në lindje të mesme. Një operacion naturisht që ngresh qetësime serioze sa i përket sigurisë dhe stabilitetit në rajon me implikimet të mundshme më të gjera dhe normalisht disa shtresore për shkak se përveç sfidimit të drejt për drejt të sigurisë dhe stabilitetit në këtë rajon të botës, pashmangshëm ky konflikt do të përcillet me pasojat të tjera në ekonomi dhe në val të reinflacioni e ngritje çmimesh që janë shqetësime globale tashmë. Por unë dua të shpresoj, ashtu që është deklaruar edhe presidenti Donald Trump, që operacioni nuk do të zgjatë shumë, dhe në qoftë se nuk kemi të bëjmë me një kozgjatje më të madhe të këtij konflikti, atëherë shpresoj që pasojat do të minimalizohen, kostoja do të ulet me qëllim që të jepet shans zgjidhjeve diplomatike në kuptim të gjitha mosmarrveshjeve, problemeve, rivaliteteve dhe kërcënimeve që e ngarkojnë historinë e këtij rajoni në raportet në veçanti mes Iranit dhe Izraelit. Po, megjithatë, profesor, ne kemi parë që SBA ka vrarë tashmë udhëheqësit kryesor, por a mund të rrezohet regjimi në këtë formë vetëm përveç ndërhyrjes ajrore dhe a kërkon kohë që të ndryshohet atje regjimi, marrë parasysh? Varet nga dinamikat e brendshme. Unë besoj që në qoftë se kemi të bëjmë me eliminimin e figurave kryesore të regjimit iranian, në qoftë se gjithashtu i referohemi disa raportimeve për reagimin qytetar në Iran, atëherë po mund të pritet një dinamike re që lidhet me zhvillimet e brendshme në Iran dhe që implikon pastaj edhe figura opozitare iraniane që janë në ekzil deri në këtë kohë, me qëllim të organizimit eventual të një tranzicionit të regjimit atje që do të ishte fundi i regjimit të Ajatollahut dhe fillimi i një epoke të re për Iranin me demokraci eventuale në emër të lirisë dhe drejtave të njeriut atje për shkak të brutalitetit të regjimit sa i përket të drejtave të njeriut, që ka qenë gjithashtu një nga shqetësimet e vazhdueshme të ngritura nga administrata e presidentit Trump, referuar zhvillimeve të fundit me protestat qytetare në Iran dhe pasojat eventuale, ndonse kemi pas një regjim të grushtit hekurt që nuk ka leju shumë qasje të organizatave ndërkombëtare për ta kuptuar saktë se cilat kanë qenë zhvillimet që e kanë karakterizuar këtë val protestash qytetare atje, por që është folë për pasoja shumë të mëdha në kuptimin edhe të numrit të qytetarëve të vdekur edhe të pasojave të tjera në raport me të drejtat e tyre qytetare. Dhe në këtë kuptim, në qoftë se ka një dinamik që lidhet me mobilizimin qytetar për fundin e këtij regjimi, atëherë po, unë jam i bindur që ndonse do të marrë kohë pak më shumë, do të shohim një proces që me këtë operacionin amerikano-izraelit fillon, por që përfundon pastaj me një qeverisje të re demokratike në Iran. Po, megjithatë, profesor, a ishte ky momenti dur për të nisur këtë operacion ushtarak dhe a dihen qartë, i përmendet e disa prej objektiva janë të qarta në këtë moment, objektiva strategjike të SBA-s për këtë sulm? Unë jam i bindur që po, sepse nga raportimet kemi parë një saktësi milimetrike të goditjeve dhe është bërë qartë edhe nga Izraeli dhe nga Shtetet e Bashkuara që caqet
e këtij operacioni janë ushtarake dhe janë kapacitetet kërcënuese bërthamore të Iranit. Në këtë kuptim ne pam një reagim hakmarrës të Iranit me sulme në disa vende fqinjësore, mirë po që si duket eliminimi i këtyre kërcënimeve ishte më i madh, ndonse ka pasoja në disa objekte, ka pasoja ndoshta edhe në një numër të caktuar të njerëzve, siç ishin të zëmë vrasja e 3 ushtarakëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mirë po, në anën tjetër kemi pa që mburojat antiraketore janë shumë efikase dhe nuk bëhet fjalë për mundësinë që Irani të shkaktoj një kundërpërgjigje shqetësuese ndaj këtij operacioni. Ajo çka ka qenë e pritshme është përdorimi i organizatave përfaqësuese të Iranit, pra ato që njihen si proxy, që ti aktivizoj me sulmet e Hezbollahut kundër Izraelit, që pastaj morën kundërpërgjigjen gjithashtu në Liban, dhe eventualisht Hamasi, i cili tashmë duket që edhe ashtu është pothuajse eliminuar nga kapacitetet e veta kërcënuese për siguri në këtë pjesë të botës. Dhe në këtë kuptim mendoj që po, se i përket sigurisë nuk do ta quaja tepër shqetësuese dhe e kam shumë të qartë që shumë prej analistëve... Pra nuk po shën ndonjë zgjerim të konflikteve... Shumë prej analistëve kanë pas këtë shqetësim të zgjerimi i konfliktit në përmasa rajonale tashmë mund konstatuat që ekziston, por jo në kuptimin e involvimit të shteteve të lindjes së mesme në një konflikt të drejt për drejt armatosur, për shkak se dua të besoj që kemi të bëjmë me një kalkulim të saktë nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për goditjen dhe neutralizimin e kapaciteteve kërcënuese për sigurinë në lindjen e mesme. Kjo do të thotë që në momentin që përmbyllet operacioni i neutralizimit të këtyre rreziqeve, atëherë shuhen gjithashtu kapacitetet e Iranit për të paraqit rrezik sa i përket sigurisë dhe stabilitetit dhe sa i përket zgjerimit të këtij konflikti, ndonse kemi të bëjmë me një shtet shumë të fuqishëm, kemi të bëjmë me një shtet i cili në vitet e fundit ka thellu rreshtimin e tij revizionist me Rusinë dhe Kinën kundrejt interesave perëndimore, dhe kjo besoj që ky është shpjegimi që duhet t'i bëjmë situatës, për shkak se në fund të fundit nëse kemi neutralizimin e kërcënimeve të këtij regjimi në Iran, atëherë kemi gjithashtu edhe uljen e shkallës kërcënimit që paraqet ky bosht revizionist ndaj rendit botror, në kuptimin edhe të përpjekjeve amerikane që t'i jepet shans paqes në Ukrainë, edhe në kuptimin e doktrinës së presidentit Trump që të imponoj paqen, pra ajo formulimi amerikan paqe përmes forcës, dhe saktësisht në qoftë se e shohim këtë që po ndodh me Iranin, ashtu që kemi pa dhe në të kaluarën me një operacion të mëhershëm, është vendosmëria e administratës Trump që nëpërmjet forcës të detyrohen aktorët armiqësor që të disiplinohen dhe të mos jenë problematike dhe më tutje. Në rastin e Iranit tani kemi të bëjmë si duket me përfundimin e çdo tolerimit më tejshëm sa i përket negociatave për zgjidhje paqësore, zgjidhje diplomatike të shqetësimeve lidhur me programin bërthamor, dhe pas kalimit të këtyre afateve normalisht Irani dhe krejt bota duhet të kuptojë që presidenti Trump e manifeston vendosmërinë e tij për të mos lënë hapësirë të manovrimit dhe keqkuptimeve sa i përket fuqisë dhe determinizmit amerikan që t'i adresoj krejt këto rreziqe në kuptim të vatrave të krizës që e rrezikojnë në sigurinë dhe paqen në botë. Dhe në gjitha këto zhvillime, profesor, tani shqetësimet kanë nisur edhe me ndryshimet globale në tregjet ekonomike, apo jo, janë ngritur shqetësime për ndërprirjen globale për shkak të rëndësisë, sepse kemi të bëjmë me një rajon që është një farudh kryqi i tregtisë botërore, dhe sapo të ketë vështirësi komunikimi të zëmë në ngushticën e Hormuzit ose çfarëdo tensioni që ka lindja e mesme, gjithmonë kjo reflektohet në çmimet edhe të eksportit, edhe të naftës, si burimi kryesor, si energjia kryesore në botë, dhe pastaj përcillet edhe me një val
të efekteve në inflacion e në çmime që pa dyshim janë shqetësuese për të gjitha pjesët e globit. Po, mund të prekemi edhe ne, profesor, marrë parasysh që 20% e dikun naftës kalonte përmes kësaj ngushtice. Besoj që tashmë jemi prek. Do të thonë, nëse i referohemi sot lëvizjes së çmimeve të derivateve, e shohim që menjëherë kemi ngritje të çmimeve gjatë ditës së sotme dhe nëse përfundohet shpejt konflikti, e nuk lejohet që të ketë zgjerim të përmasave edhe në kuptimin e efektit kohor, atëherë kostoja do të jetë më e vogël dhe ne eventualisht do të kapërcej më letë. Mirë, po në qoftë se do të kemi një zgjerim konflikti dhe një involvim më të madh të aktorëve rajonal sa i përket këtij konflikti me Iranin, po pasojat mund të jenë më të mëdha dhe natyrisht që ne do të përballemi me një krizë të re, siç jemi përballë në të kaluarën me efektet e krizave të ngjashme në botë. Po, megjithatë, profesor, në aspektin e sigurisë, a mundet e gjithë ky sulm dhe kjo operacion ushtarak i Shteteve të Bashkuara dhe këto zhvillime që po i shohim të ndikojnë në rajon? Tek ne. Tek ne. Po. Natyrisht ne duhet të kemi parasysh, unë besoj që Republika e Kosovës i është kundërpërgjigj në mënyrë profesionale sfidës që paraqet ky përshkallëzim në lindje të mesme, edhe me përcaktimin e qartë në anën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit kundër regjimit të Iranit atje, edhe se i përket kontekstit rajonal në qoftë se i referohemi raportit tonë me Serbinë. Për shkak se ju e keni parë që nga presidenti i Serbisë Vučić kemi pas deklarata nostalgjike për kohën e Miloševićit në përpjekjen e vet që të bëj krahasim midis intervenimit të NATO-s në Kosovë në vitin 99 dhe operacionit izraelito-amerikan kundër regjimit iranian tani. Dhe mendoj që nëse i referohemi krejt aktivitetit të deritashëm të Serbisë kundrejt Kosovës, qëllimit saj për ta sabotuar ndërkombëtarisht Republikën e Kosovës. Faktit që kemi 15-16 vjetë të dialogut si kohë e humbur, edhe pse vazhdimisht Kosova ka demonstruar qasjen e vetë konstruktive në kuptim të përpjekjeve për normalizimin e raporteve në rajon. Dhe në qoftë se i referohemi po ashtu, rreshtimit gjithnjë më të thellë të Serbisë, në këtë trekëndëshin revizionist në krye me Rusin, Rusi, Kinë dhe Iran. Atëherë, po, normalisht që përgjigja e Prishtinës zyrtare duhet të jetë e qartë dhe institucionet e Kosovës duhet të tregojnë vëmendje të shtuar kërshi zhvillimeve të tilla, sepse e kemi në prag një fqinj armiqësor dhe e kemi një përvojë shumë të rrezikshme me ato që e kemi parë në Banjsk dhe me sulmet e tjera hibride ndaj Republikës së Kosovës. Prandaj kemi një përgjigje të qartë nga qeveria e vendit tonë, nga institucionet në përgjithësi në Kosovë, nga Këshilli i Sigurisë, dhe kemi një përcaktim ose orientim strategjik të qartë në anën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kjo mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme, duke kërkuar gjithsesi vëmendje të vazhdueshme dhe të shtuar ndaj sfidave të sigurisë që mund të jenë efekte zinxhirore të një konflikti të zgjeruar ndërkombëtar me atë që po ndodh në lindjen e mesme. Po, dhe kërkon vëmendje që kemi parë disa, nëse mund të themi, vefaqe serbe që sot kanë kërkuar që sulmohet edhe baza ushtarake në Bosnjë, në Kosovë, baza ushtarake e SHBA-ve nga Irani. Përbën shqetësim kjo, kërkon vëmendje nga institucionet e Kosovës, institucionet e sigurisë apo jo? Thirrje të tilla janë shpërfaqje e marrësisë serbe e demonstruar në rrjetet mediatike, në sferën online, në vazhdimsi, pra nuk është shqetësuese në kuptimin se nuk është diçka serioze, por që në anën tjetër po na bën të qartë ato që manifeston politika zyrtare e Beogradit kërshi Kosovës. Pra, nëse i referohemi doni kësaj që është replikim i konceptit politik të Rusisë në rajonin tonë që quhet bota serbe, atëherë duhet të kemi të qartë që bëhet fjalë për një model të ngjashëm të operacioneve minuese ndaj interesave perëndimore, ndaj lirisë dhe demokracisë, e që nënkuptojnë vazhdimin e politikës hegemoniste dhe ekspansioniste të Serbisë, jo vetëm në raport me Kosovën, por edhe me Bosnjë Hercegovinën. Pra, Milorad Dodik
besoj që dihet botërisht se ka qenë faktor i angazhuar vazhdimisht për ndarjen e Republikës Serbe dhe bashkangjitjen me Serbinë, ashtu qysh në veri në vazhdimsi Serbia ka ndërmarrë veprime nëpërmjet bandave terroriste dhe organizatave të tjera kriminale që i kanë sponsorizuar bashkë me strukturat le të themi ilegale që kanë operu edhe që ende janë nga pak prezente në Republikën e Kosovës për përmbushje të këtyre objektivave politik. Dhe marrë parasysh të gjitha këto që po themi atëherë pa diskutim që ne jemi të ekspozuar ndaj një rreziku të tillë që mund të jetë rrezik imediat nga ana e Serbisë. Ne kemi një favor në kuptimin e misionit të KFOR-it, faktit që Kosova është nën ombrellën e NATO-s dhe që përbën ndoshta faktin më të rëndësishëm të pamundësisë së Serbisë për të planifikuar operacione ushtarake kundër Kosovës, mirë po në anën tjetër të ruhet situatë jo stabile, të krijohet vazhdimisht gjendje tensioni dhe jo stabiliteti në Kosovë, dhe Serbia këtë e ka realizuar nëpërmjet instrumentalizimit të vazhdueshëm të komunitetit serb këtu për fat keq, edhe nëpërmjet listës serbe, si një parti politike e cila kryesisht ende është përfaqësuese e vullnetit politik të qytetarëve serb të Kosovës dhe që është instrument i Beogradit për ta minuar së brendshme Republikën e Kosovës. Pra jemi në situatë kur normalisht edhe nëse i referohemi raporteve ndërkombëtare, duhet ta konstatojmë raporti i fundit i Bashkimit Evropian, indeksi Normandis 2025, e ekspozon në mënyrë eksplicite Serbinë si burim destabiliteti dhe kërcënimi për demokracinë dhe sigurinë rajonale, derisa Kosova rezulton shumë më mirë dhe kjo mendoj që nënkupton një qartësi më të madhe të Brukselit zyrtar se qasja e deri tashme e menaxhimit të Serbisë nuk është tregu efektive, dhe në këtë kuptim ne në kuadër të Institutit Oktopus vlerësojmë që është koha e fundit, kur edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian duhet ta zëvendësojnë qasjen e menaxhimit të Serbisë me qasjen e kushtëzimit të Serbisë, për shkak se Bashkimi Evropian ka instrumente të mjaftueshme të rritjes së presionit mbi Vučićin me qëllim që ta disiplinojë atë në raport me Kosovën dhe duke imponuar njohjen e Kosovës në Serbi, do të pushojnë pastaj këto ëndra dhe apetitet mitologjike të Serbisë për rikthem në Kosovë. Nuk ka zgjidhje tjetër, Donik, nuk ka asnjë mundësi tjetër. Në Shtetet e Bashkuara ne kemi parë një qasje më aktive kohëve të fundit, pra nëse kemi parasysh ligjin për sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, aktin autorizues, e kemi parë një garanci sigurie për Republikën e Kosovës brenda këtij ligji dhe rikthimin e qëndrimit amerikan që epilogu i dialogut duhet të nënkuptojë njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Në anën tjetër kemi pa nga SBA gjithashtu sanksione ndaj industrisë naftës në Serbi nisit, dhe po ashtu një nismë ligjore nga kongresmeni Self për adresimin e shqetësimeve që kanë të bëjnë me diskriminimin e shqiptarëve të Luginës së Preshevës së fundmi. Pra, kjo ne na bën të kuptojmë që nga SBA kemi një qasje më aktive kundrejt rolit destruktiv të Serbisë si burim kërcënimi për paqen dhe sigurinë. Në anën tjetër nga Bashkimi Evropian nuk e kemi parë të njëjtën gjë deri më tani dhe ne jemi të bindur që Bashkimi Evropian në kuadër të procesit të negociatave për antarësim të Serbisë ka një varg instrumentesh të cilat do të ishin shumë më efektive në raport me Serbinë, duke filluar ndoshta nga pezullimi i negociatave të antarësimit, pezullimi i fondeve të IPA 3, pezullimi i fondeve nga plani i rritjes për Serbinë. Për shkak se vetëm në këtë mënyrë ne besojmë që Serbia do të merrte vesh. Vetëm në këtë mënyrë, vetëm kur ajo ballafaqohet me pasojat drejt për drejta të masave që vinë nga komuniteti euroatlantik, reflekton ose detyrohet të reflektoj dhe në qoftë se i lejohet edhe më tutje kjo hapësira e manovrimit të politikës me dy karike të Vučićit, siç e njohim pra deri më tani, e fshehur pas
asaj që Beogradi zyrtar thot ne duam të jemi neutral, të vazhdojmë të ndjekim politikë neutrale, dhe në anën tjetër është partner për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Pra është, si të themi, është paradoksale, nuk shkojnë të dyja bashkë, sepse nuk mund të pretendosh që t'jesh pjesë e familjes evropiane dhe të mos i harmonizosh politikën e jashtme me BE-n. Dhe ju e dini që për këto 4 vjetë pas fillimit të agresionit rusë në Ukrainë, Serbia asnjëherë nuk ka pranuar që të harmonizohet me politikën e jashtme sa i përket sanksioneve ndaj Rusisë. E tani duket që të njëjtën gjë pritet ta bëjë edhe në raport me Iranin, e që normalisht kjo e konsolidon edhe më tutje Serbin si një faktor kërcënues për paqen dhe sigurinë rajonale. Po, mirë, dhe profesor, në gjithë to zhvillime ndërkombëtare, kur flasim për zhvillimet e brendshme, ka disa kohë që po flasim vetëm për çështjen e presidentit. Ka edhe 2 ose 3 ditë kur përfundon afati kushtetues për zgjedhjen e presidentit. A kemi 2 ditë, sepse sot më shkoj. A kemi luksen të shkojmë në zgjedhje ose të flasim ka gjatë për çështjen e presidentit? Nëse i referohemi krejt këtyre zhvillimeve dramatike në nivel ndërkombëtar, pra mos të harrojmë që kemi të bëjmë me një situatë e cila konfliktin ndërkombëtar e zgjeron më tutje. Pra vatra më e rrezikshme e konfliktit ndërkombëtar për më shumë se 4 vjet tashmë ka qenë agresioni rus në Ukrainë. Në orën tjetër ne jemi përballë në vazhdimsi 2 vitet e fundit kemi pas luftën e Izraelit në Gaza. Dhe tani kemi gjithashtu operacione ushtarake direkte kundër kërcënimit që paraqet regjimi iranian me programin bërthamor. Dhe nëse i kemi parasysh të gjitha këto, unë mendoj që klasa politike në Kosovë nuk e ka luksin që të provokoj edhe njëherë zgjedhje, pavarësisht dhe për te emrave të përveqëm, që naturisht nuk është punë e institutit Oktopus, ne besojmë që partitë politike do duhet të uleshin me gjakftësi të reflektojnë mbi sfidat me të cilat përballet sot siguria dhe integriteti i shtetit tonë dhe të gjejnë zgjidhjen kushdo qoftë ai ose ajo që t'jeti pari i Republikës së Kosovës. Jo, si shpjegohet sepse nuk e kanë gjetur. Takimi fundit i sotëm ka qenë i kurtit me Avdi Gjikun, i cili pas këtij takimi Avdi Gjiku ka thënë që nuk kanë qëndrime refuzuese ndaj askujt e as më pak ndaj Osmanit, por që nuk duket që as kjo çon në një marrëveshje, profesor, apo si? Përpjekjet për me gjetë një kandidat konsensual besoj që duhet të përshëndeten për shkak se Republika e Kosovës deri më tani nuk ka pas një president i cili do të ishte derivat i konsenzusit partive politike për të parin e shtetit, dhe në këtë kuptim mendoj që do të ishte jashtëzakonisht e rëndësishme që pavarësisht vonesave të gjendet një figurë që do të ishte rezultati mirëkuptimit dhe dakordimit të përgjithshëm për të parin e shtetit. Por, pse nuk e kemi deri tani, ne jemi mendësi balkanike politike që i natet, rivalitetet dhe lojrat politike si duket i kanë bivendos interesat reale dhe strategjike të Republikës së Kosovës, e në këtë kuptim unë duhet besoj që në 2 ditët e ardhshme forcat politike të gjejnë konsenzusin për një figurë konsensuale të presidentit, për shkak se nuk është kaq dramatike, nuk është kaq e pamundur. Pra mjafton që ata ta kenë vullnetin dhe unë besoj që brenda pak orësh mund të përmbyllet kjo çështje dhe të mos e rrisin edhe më tutje shqetësimin e qytetarëve sa i përket këtij cikli të zgjedhjeve që ne patëm një vit të humbur me këtë ngërçen institucional, pastaj zgjedhje lokale, zgjedhje nacionale, dhe unë besoj që qytetarët janë të lodhur nga këto përsëritjet vazhdueshme të këtyre skemave politike, prandaj duhet besoj që deri pas nesër partitë politike do të gjejnë zgjidhjen dhe do ta kemi presidentin. Në të kundërt, atëherë kemi të bëjmë ndoshta me kalkulime të tjera edhe përballë sfidave që e presin qeverinë e Republikës së Kosovës në raport me kërkesat e dialogut dhe në raport me obligimet ndërkombëtare që ka vendi ynë në karshi partnerëve strategjik. Po shihni si iket nga përgjegjësia? Jo, ndoshta një shmangje, sepse kjo do të nënkuptonte që po përmbushja këtyre obligimeve ndoshta kërkon një front më të bashkuar të skenës politike
në raport me Serbinë, nëse bëhet fjalë për këtë, por unë dua të besoj që nuk jemi në këtë fazë, për shkak se të paktën ndërkombëtarisht nuk kemi vrejt sinjale që përjashtohet disa deklarata të Brukselit zyrtar, që është e kuptueshme që pas votimit të qeverisë re kishte një deklaratë që tani mund ketë një takimi nivelit lartë, zbatim të marrëveshjeve, dialogut e të tjera, mirë po ne gjykojmë që rikthimin dialogun siç ka qenë është i pamundur, është proces i përfunduar, nuk ka asnjë gjas që dialogu i Brukselit të prodhoi epilogun e suksesshëm të këtij procesi. 15 vjet kanë kalu dhe nuk ka asnjë arsye që ne të besojmë edhe më tutje që ky format e sjell zgjidhjen përfundimtare. E kemi thënë disa herë në Institutin Oktopus, e përsërisim prapë që ne jemi të bindur që pa përfshirjen e drejt për drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk mund të ketë epilog të suksesshëm të procesit normalizimit me Serbinë. Përkatësisht gjithherë edhe për shkak specifikave të Bashkimit Evropian, Serbia do të tentojë të shfrytëzojë hapësira, të manovrojë brenda hapësirave, duke ju referu 5 shteteve anëtare që ende se kanë njohur Republikën e Kosovës dhe duke ju referu ndoshta mungesës së kapaciteteve të Bashkimit Evropian që të ketë një qasje më imponuese ndaj palëve, të gjendet zgjidhja. Pra, nëse e përmendim shumë e thjeshtë, ashtu siç është presidenti Trump, do të thënë unë besoj që është në mënyrë indirekte edhe është paralajmëruar, sepse si të them, sikletet që ne i lexojmë në Beograd, nëpërmjet një farë nervozizmi, nëpërmjet një agresioni më të madh propagandistik, her pas here janë siklete që reflektojnë ngushtimin e hapësirës Vučićit për manovrim të mëtejshëm. Dhe në këtë kuptim, unë jam i bindur që vetëm involvimi i drejt për drejt i presidentit Trump do ta impononte një zgjidhje e cila duhet të nënkuptoj atë që sapo e përmendëm te akti autorizues i mbrojtjes kombëtare amerikane. Pra që do të thotë një epilog i cili e determinon detyrimin e Serbisë që ta pranojë realitetin e ri gjeopolitik në Ballkanin Perëndimor me Republikën e Kosovës brenda. Atëherë profesor, faleminderit që ishte Faleminderit juve, ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Dhe me këtë intervistë ne përmbyllim këtë edicion. Këtu kanë qenë gjitha informacionet që kishim përgatitur për këto 60 minuta, ndërsa unë juftoj vazhdoni që ndroni me programet tona. Natën e mirë.